Zotë Gërvala, pavarësisht që kanë mbështet partin kjo ditë hapën, do të s'ka... Dhe ju e keni ditur, po, absolutisht, në RTK. Por, a i ka qenë në RTK qyshmëti, pra nuk është një person politik që ka ardhë jashtë të RTK-s, i importuar brenda si nga kjo subjekt. Ka qenë i brendshëm. Brendshëm, që ka pas një simpati ndaj partisë ajo ditë, por a ka qenë apo jo pjesë strukturave, unë personalisht nuk e kam ditë. Ajo që ka ndodhë kështu, komisioni e ka përzjel... A keni shikuar që ta dini? Tani do të refej, komplet. Që ka ndodhë me Zotin Gërvala është që ka dali pari në garen e brendshme. Pra një komision për 5 antarve, e ka sjell emrin e ti, tash unë s'kam qenë pjesë e garës. Pun me antarët e komisionit. Tash unë vërtet s'kam qenë pjesë e komisionit. Dhe nuk dua të them që tash komisioni ka po pun të pandershme ose të ndershme, sepse ata janë 5 veta, dhe ndoshta tash mjemi pyte dhe ata, sepse se cili mund të këtë refimin e vetë, por Zoti Gërvala ka dali parë. Ndërko, gjatë këti konkursi, ka pas shkrimin e media ku thua që Zoti Gërvala është antar i këshillit për gjithshën partis, dhe janë publikuar fotografi ku a i shijet duke votuar në mbledhët e partis. Tash, pas që jam publikuar këto, dhe kur ka ardhë emri i tij si kandidati më i suksesshëm, që unë pastaj ta procedoj për në bërd, kur kam parë këto materiale, kemi fillu kërkimin zyrtarisht. Pra, kemi hynë faqet vetëvendosjes, kemi lyp materialet e tjera, dhe askund nuk kemi mujtë mi gjetë ato faktet që jam publiku para prakisht. Që ka ndodhë këtu, unë nuk e di. Por, ka qenë pa mundur dhe ju sot... A, është të postimet e famshme, Zoti Gërvala, që i ka pasur publike? Po, postimet para prake që i ka pas, edhe ato do të nuk janë. Ajo që ka ndodhë është... Ka shyja ribije. Nuk ka pas kur kënë... Kur ti përbalësh, je zyrtarisht në një proces. Je proceduralisht, administrativisht, du të me po faktit që i ke përbalë. Dhe në këtë rast, pra... nuk ka pasë më materialit e tila të cilat inkriminojnë politikisht, dhe ajo që ka unë këmbo bashkë me administratën është që kemi kërku përgjigje zyrtare nga partia nga vetëvendosje. Kemi shkru një e-mail të gjatë, ku kemi theksu që në bazë të ligjit, këj person, në qofë se ka qenë 3 vitet e fundit në struktura drejtuese, nuk mund të merë miratimin për qenë uthec i një dikasteri të rëndësishmë në RTK. Dhe përgjigja që kemi marë nga vetëvendosje ka qenë, nuk ka qenë gjatë kësaj periudhe të saktuar. Dhe për 3 vjetët e fundit, për 3 vjetët e fundit nuk ka qenë në strukturat e kësaj partije. Po ja, se ndjeni që për ju vjen një drejtor që është shumë i anshëm politikisht dhe shumë pro partis. E kuptojme, kam pas qartë unë, ka pas qartë edhe bordi, po në një farë forme do të ne u gjendëm në një situatë të tilë. Tash kjo t'inglëm pak si shfajsim, nuk më t'ike përgjësis. Për shkapjen e RTK-s dhe kapjen nga pushtet i ri, kështu është interpretuar. Dhe ajo që ka ndodhi pastaj është në letrën që unë kam dërguar në bërt, që është ndryshën nga letra që kam dërguar për zëvendës drejtorin e përgjithshëm dhe për drejtorin e radios, ku thëmë qartë rekomendoj emërimin e këtyre persona më këto pozita, për Zotin Gërvala me qenë se kishte problemet të tila, kam thënë, ju lutem, për shkak gjitha këtyre të lasheve, problemeve që i kam hasë gjatë këti procesi, ta shqyrtoni. E keni përdorë... Pra, e kom përdorë fjallin shqyrtim, që bordi jo rekomandim, sepse e kam pas... Ja keni lënë atyre të vendosin, s'keni marë përgjithësi që të thëni, unë rekomandoj... Krishtë, sepse ka qenë problematike në këtë fazë që të rekomandoj diçka që ka pas ende problemet të pas gjithura. Dhe më bëndoj që konsideroj që atë bordi ka mujtë me pas problemin e njëjtë si unë, pra nuk ka mujtë me faktu diçka tjetër. Vetëm se unë kam një pyetje tjetër këtu, nëse ju nuk rekomandoni si mund të zgjedhët dikur se në fund vendimi është juaj. Do të thotë, unë e kam dërgu shqyrtim. Kam thonë, i lutem shqyrtoni tutje, se qëfar me ndodhë, sepse në basë të regulores, unë nuk me me ndodhë tutje. Shqyrtim, ata marrin shqyrtim dhe sërish ju duhet të miratoni, po ju nuk keni dhenë rekomandim. A mund tjetë jashtë njëshme kja? Dokumenti zyrtar i dërguar në bërdë, nga drejtori përgjithshëm, në atë ko është, i lutem të shqyrtoni, sepse nuk ka pas rekomendim nga ana ime, pikrisht bazuar në dyshimet, dilemat se mos po e shkeli ligjin, duke rekomenduar dhe këtë që mund tjetë pjesë e strukturave. A ju besoni se ju e një i pastër për shkak se nuk e keni rekomenduar, a mund të them nuk e keni rekomenduar Rilind Gërvalën për drejtar? Tash, kjo i bje si kur unë duat të shpalë vetën heronë, këtë rast të them që nuk e kam bo, po me gjithat një hap unë e kam dërmarë për të evituar përgjësin ti me direkte në këtë aspekt. Pra, i kam kërku bordit me shqytu, pra po për sërisë ndoshtë ata kanë mujtë mi pas dilema të njëta si unë dhe e kam votu, por si do qoftë, unë kam kërku që të shqyrtohet në detaje,